Gjyqtari i Gjykatës së Tiranës Artan Laza, i cili është njëkohësisht dhe kandidat për Këshillin e Lartë Gjyqësor, ishte subjekti i radhës që doli para KPK-s këtë të njëjtë për vlerësimin e figurës së tij. Ndryshe nga subjektet e mëparshme, seanca për gjyqtarin Lazaj nuk u zhvillua normalisht që në nisje të saj. Gjithçka nisi pas deklarimit të kryetares së trupit gjykues Brunilda Bekteshi, se për këtë subjekt ishte marrë parasysh vetëm kriteri pasurisë dhe jo dy komponentët e tjerë. Në çështjen e rivlerësimit të zotit Laze, bazuar në pikën 2 të 94 po të ligjit 84/2016, vendimi mbas të cilit merret bazuar në një prej kritereve ose disa prej tyre, kjo trup gjykuese ka vendosur të përfundojë procesin e rivlerësimit bazuar vetëm në një kriter, atë të pasurisë, duke mos vendosur në këtë mënyrë mbi kriterin e figurës dhe atij profesional. Kjo ka sjellë reagimin e avokatit të mbrojtës Okol Azizaj, i cili kërkoi që KPK të kryente vlerësimin e tre komponentëve, siç e parashikon dhe kushtetuta, kërkesë kjo që u rrëzua nga trupi gjykues dhe që u pasua me një tjetër kërkesë për përjashtimin e kësaj trupe për një anshmëri. Në këto kushte, KPK vendosi të shtyjë seancën për në datën 2 korrik, ndërsa kërkesa për përjashtim do të shqyrtohet nga një tjetër trup gjyqësore. Pas seancës, në një reagim për mediat, avokati Sokol Azizaj sqaroi se pse kërkoi kontroll mbi tre komponentët për klientin e tij. E rëndësishme është që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe institucionet apo organet që dalin për shkak të kushtetutës, që janë organet të reja, të mësohen të respektojnë të drejtën procedurale të subjekteve. Vetë gjyqtari Lazaj, megjithëse ishte i pranishëm në seancë, nuk preferoi të fliste. Ai ishte njëri nga gjyqtarët që ambasada e SBA-s i ka refuzuar vizën një vit më parë.